I shkriu Komisionit Hetimor për skandalin Qes, Taulan Balla dhe ishuristi OSHE Romeo Kara. Janë paraqitur këtë të në gjykatën e Tiranës ku kanë ankimuar vendimin e prokurorisë për pushimin e hetimeve për privatizimin e OSHE-s të Qes. Pas daljes nga gjykata ku kanë paraqitur prova të reja për çështjen, Balla dhe Karaj kanë cilësuar politik vendimin e pushimit nga ana e prokurorisë. Sipas tyre, prokuroria e çështjes nuk e ka studiuar dosjen, pasi vendimi ka qenë i paracaktuar. Në fund të seancës gjyqësore, gjyqtari administroi dokumentacionin 5401 faqe. Prokuroria që ka arritur në përfundimin për të mbyllur këtë çështje ka marrë vetëm 10 ditë kohë për të shqyrtuar 5401 faqe. Nga data 19 shtator deri në 29 shtator, prokuroria nëse nuk ka nuk e ka bërë gjë të tillë, do të kishte dashur të lexojë rreth 540 faqe në ditë. Për fat keq, unë mendoj që nuk e ka bërë, dhe ashtu si që kam bërë gjithmonë gjatë tyre ditve, pyetja ime është kush janë këta prokurorë? Për mua prokuroria nuk e ka lexuar dosjen, ka marrë një porosi politike për të shërbyer atyre që kanë në dorë prokurorisë. Unë e garantoj të gjithëve që kjo çështje nuk do mbyllet, do të nxjerrë të çështje nga zyra dhe skutat e erta të prokurorisë në drejt diellit. Juristi Romeo Karaj dhe ish kreu Komisionit Hetimor Balla pretendojnë se marrëveshja e privatizimit me çekët për punëve për penale dhe për këtë qëllim përgjegjësit duhet të nxjerrin para ligjit.